Do të kemi tani në një lidhje Skype Ergin Oda, bariton dhe pjesë e grupit Oda Quartet, cili zhvillon aktivitetin e tij në New York dhe sot në 5 prill ata lançojnë këngën e tyre të parë, të albumit të tyre të parë. Ergin, mirëmëngjes, mirë se erdhe në 7:05. Përshëndetje Hilda, si e? Si kalon? Dhe përshëndetje për gjithë teleshikuesit e Vision Plus. Shumë kënaqësi të të kemi në këtë intervistë, në këtë lidhje Skype në Vision Plus. Ergin, siç e thashë pak më parë, sot ju lançoni këngën tuaj të parë. Po, përpara se të prekim këngën, do të doja të flisim pak pikërisht për grupin tuaj Oda Quartet, i cili përbuhet nga 4 pjesëtar. Jeni 3 shqiptarë në mos gaboj dhe një pianist dhe kompozitor japonez. Po, ashtu është. Atëre, si që dhe e the, dhe më thënë, neve jemi 3 shqiptarë dhe jemi nga zonat të ndryshme të shqiptarisë dhe kemi një kompozitor dhe pianist të shkëlqyshëm japonez. Po. Faktikisht, Yasuhiko është një bazë fort e kuartetit nga që është dhe kompozitor, ai aranzhon dhe këngët, imagino aranzhon këngë shqipe. Dhe kjo është mrekulli. Ndërka që është Gjilberta Lucaj, që me origjinë është nga Shkodra, ka studiu këtu në Juilliard dhe ka bërë një karierë të shkëlqyshme si soliste në cello, dhe është pjesë e kuartetit. Po ashtu është dhe Joana Kaimi, që është një violiniste virtuoze dhe ka lënë një karierë të shkëlqyshme në Tiranë. Joana ka ardhërisht azi në Amerikë, tani studion këtu, bën karierë këtu dhe praktikisht kjo është përbërja e kuartetit. Dhe unë Ergin Oda bariton që jam me origjinë nga Mitrovica, kam studiu dhe më thënë në Kosovë për kanto, kam dhënë koncerte në Paris, kam studiu në Vjenë dikur për musical, dhe tani bëj karierën time këtu në Amerikë që nga viti 2013. Dhe kjo është, domethënë, Oda Quartet. Kjo është përbërja. Në cilin vit është themeluar Oda Quartet? Është themeluar realisht, është themeluar në vitin 2020, domethënë, në dhjetor të vitit 2020. Por neve bëjmë muzikë me njëri tjetrin shumë kohë më herët. Unë e njoh Gjilbertën prej 7 vitesh tani dhe kemi bërë gjithmonë muzikë bashkë. Njëkohësisht me Yasuhikën u bën më tepër se 5 vite që punojmë. Me Joanën pak më pak nga që ka ardhur Rishtazi. Dhe erdhëm të më thëmë me këte idejnë që neve du të shkrimi në një kuartet, nga që kështu muzikalisht qëndroj mirë dhe kemi një harmoni të plotë dhe në marrë dhe një pune. Dhe na përgjigjet po ashtu backgroundi që kemi, sepse gjithë jemi me classical background. Dhe ishte kështu koha e dur, mendoj edhe universi erdhi me këtë dritë në shkile që... Përse vendosët që t'ja vendosë një termi në Oda? Atëre, Oda për shumë arsye, sepse Oda, si që dini dhe ju, dhe më thënë, Oda është bërë muzikë, janë kënduar këngë, është luajtur qifteli, janë thurur këngë të bukura, janë thurur këngë më të ndryshmet, dhe mu për këta arsye, për ta ruajtur traditën shqiptare, dhe sidomos kur të më pyesin amerikanët çfarë është kjo Oda, pastaj unë kam shumë kënaqësi të tregoj atyre se çfarë Oda nënkupton. Do të thonë, sepse lidhet me muzikën gusht, lidhet me traditën, lidhet me këngën popullore, lidhet me trashëgiminë tonë dhe mu për këtë arsye e emëruam Oda. Edhe unë mbajmë emrin Oda, po jo kjo arsyeja kryesore. Arsyeja më tepër për ta ruajtur traditën tonë. Që kështu. Ergin, ju jeni të katërt artistë dhe profesionistë individualisht shumë të suksesshëm. Përse vendosit të bashkoheshit në një grup, në Oda Quartet, cili është vërtet qëllimi i Odës? Qëllimi kryesor i Oda Quartet është muzika jone pasur shqipe. Ajo muzikë burimore jona që është e paprekur, e ruajtur nga UNESCO dhe që tregon vlerat dhe virtytet shqiptare. Nga që neve jemi 3 shqiptarë, dhe më thënë një shumit zdërmuse, japonezin këtë rast e kemi minoritet, po që nga plotëson një ashtë zakonisht bukur, ati i pëlqen muzika shqiptare e ashtë zakonisht. Dhe kur neve biseduam për këtë ide dhe i thamë se neve do të këndojmë edhe muzikë klasike, do këndojmë Broadway, do këndojmë shansona franceze, do të këndojmë romansa spanjole, do këndojmë romansa italiane, nuk do të këndojmë vetëm në Shqipë, këtë duhet të di publiku, sepse neve jemi në New York dhe nuk guxojmë të bëjmë ja që Amerika e do kështu diversitetin dhe është multietnike. Pastaj ka këngë shumë të bukura në frëngjisht dhe në spanisht dhe në italisht, siç e din edhe ti. Po që caku jon kryesor është muzika shqipe, sepse mendojmë që nuk është bërë mjaftueshëm, mendojmë që amerikanët nuk ne një njohin si kulturë, nuk e din sepse se neve kemi këngë të vjetra nga 300, 400, 500 vjeqë,
Dhe thjesht duam të bëhemi kështu pak si ambasador të vogël të kulturës sonë. Kjo është edhe ideja. Plus që neve do të koncertojmë edhe në Evropë, do të koncertojmë në shumë shtete të Amerikës. Dhe mu për këtë arsye, domethënë duam që ta kemi një si pasaport këtë kulturën tonë shqiptare, që ta plasojmë aqë sa mundemi, me sa kemi mundësi. Dalemi pak tek fakti që ju e zhvilloni aktivitetin tuaj artistik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, konkretisht në New York. New York është ai favorshëm dhe mbështetës është treguar ndaj Oda Quartet. Hilda, dua të them një kuriozitet, dhe më thënë nga kjo paraqitja jone parë që ishte në 2019, edhe pse atëherë nuk ishim një emër zyrtar. Pritjet ishin të jashtëzakonisht të bukura. Mendojmë që ky kuartet, për dallim prej asaj çfarë ekziston në New York, është bukur ndryshe, sepse nuk ekziston një kuartet tjetër që këndon muzikë të vjetër shqiptare dhe nuk ekziston një kuartet tjetër me aq sa unë di, sepse këtu ekzistojnë qindra e mira, domethënë muzicianë nga gjithë bota, po më duket që jemi kështu pak fresh në treg për sa i përket këtij varieteti që kemi zgjedhur. Domethënë kësaj puzzle që të këndojmë shqipe, frëngjishte, italishte, portugalishte, domethënë kjo është pak më e pazakontë. Dhe mendoj që karshi tregu do të jemi të suksesshëm. Tani nuk i kemi pritshmëritë që neve të bëhemi yje të Hollywoodit, po që domethënë pritshmëritë i kemi të mira, sepse mendoj që jemi ndryshe. Dhe në New York çdo gjë që është ndryshe përçafohet më lehtë, sepse nga ato që kanë dëgjuar më herët kanë përshtypjen që nuk je shumë interesant. Po domethënë në këto kontest kam përshtypjen që do të jemi një njerësi e bukur. Patjetër që çdo gjë që është ndryshe po që përcjellet dhe vlera ngacmon gjithmonë në kuriozitetin e publikut. Tani koncerte të muzikës klasike do të ketë nga Oda Quartet? Po patjetër, sepse të gjithë kemi atë background. Domethënë të gjithë vim nga një shkollë e muzikës klasike, të gjithë kemi përfunduar licee, akademi të arteve, ose kemi qenë pjesë e shtëpive operistike, ku di unë. Dhe mu për këtë arsye, neve nuk guxojmë të dalim nga lëkura, tani shkrihemi në diçka tjetër, se pastaj dukem edhe falco. Patjetër do të ketë koncerte të muzikës klasike, sidomos në New York. Neve tani jemi duke planifikuar për një koncert që do t'i kushtohet Krishtlindjeve, domethënë kam fjalën për Krishtlindje që vijnë. Dhe po, pa diskutim që do të ketë koncertet muzikës klasike. Ndalemi pak tani tek albumi juaj i parë, kënga e parë të cilit lançohet pikërisht sot në 5 prill. Sot. E filluam me Vision Plusin, e filluam me Come to Bark, sepse bashkëpunimi gjithmonë ka qenë shumë i mirë mes nesh, prej kur kemi fillu, domethënë, me këto aktivitetet muzikore. Po, sot, domethënë, në ora 8 me orën e Shqipërisë, Kosovës dhe të Evropës, lançohet kënga e parë që quhet Volver, është një tango e shkëlqyeshme nga Argentina, që neve kemi zgjedhur, është një këngë shumë e vjetër dhe kemi përpunuar dhe kemi sjell, domethënë, në mënyrë më fresh të mundshme. Dhe kënga do të jetë gjithandej, domethënë, në të gjitha platformat në internet, në Amazon, në iTunes, në Shazam, në Tidal, në iHeart Radio Latino, në iHeart Radio Regular, do të jetë edhe në disa radio të muzikës latine. Diçka nga materiali do transmitohet edhe në Vision Plus, kam përshtypjen, edhe në mediat e tjera në Shqipëri e Kosovë. Po që kënga, domethënë, do të jetë gjithandej. Kjo këngë i paraprien albumit ton të parë, dhe me që e filluam me këtë mëngjes, unë kam për dhe një ekskluzivitet për emisionin, sepse ju më në datë ekskluzivitetin eve dhe duhet kështu tjetë reciproke. Jemi gjithë. Duhet të them titullin albumit, se kam dhe në asë kun tjetër. Albumit do titullohet Muzgu. Në titulli albumit do tjetë Muzgu. Dhe do të ketë rrëth 7 pika, 7 këngë, do të ketë dhe 3 solo të luajtur nga Gjilberta, Joana dhe Yasuhiko, dhe 4 këngë. Dhe do të visi një mini album kësaj rrave. Kurse nga tetori, kur neve po planifikojmë të jemi dhe në Shqipëri në koncert, atërë mendoj që do tjetë si një album i plot dhe do të ketë një shumic drumuse këngë shqipe, po do të ketë dhe frëngjisht dhe spanisht dhe italisht dhe Broadway sidomos. Sepse jemi në New York, nuk jemi se si të bëjmë ndryshe. Që do më thonë kështu, sa i përket singlit që hidhët sot, dhe albumit që hidhët me 20 prill. Albumi hidhët me 20 prill. Do të gjenë të gjitha platformat, do të jetë digital, i pa shtypur. Mendoj, kur të vim në koncert në Shqipëri, do të kemi disa CD të shtypura, shtypur publikun atje.
E kuptoj. Ergina, mendon që kjo rryma që ju preferoni dhe luani klasik folk i përket një audiencë të caktuar apo mund ta dëgjojnë të gjithë, është më e gjerë? Hilda, në New York njerëzit kanë një vesh shumë të hollë. Kur them kanë një vesh shumë të hollë, që do të thotë kanë një shije shumë të spikatur dhe janë kështu pak merakli. Do të thonë nëse nuk u pëlqen, largohen. Kurse këtë rrymën që kemi zgjedhur ne classic fall, dhe që përfshin edhe këtë rrymën moderne, nëse mund ta them, është një kështim i bukur. Mendoj që do ta pëlqejnë, nga që është shumë ndryshe. Sa herë kemi kënduar në shqip, sidomos kur këndoj më e bukur amore këto këngë tona shumë të vjetra. Pastaj më herë janë ato pyetjet, nga vjen kjo këngë, kush e ka shkruar këtë këngë, cila është origjina e këngës, ku ndodhet Shqipëria, si është jugu, si është Kosova, domethënë fillojnë këto pyetjet. Dhe mendoj që ky kuartet, po sikur edhe artistët e tjerë, sepse nuk jemi të vetmit që po mundohemi të bëjmë diçka dhe të pasqyrojmë vendin tonë në mënyrë më të mirë, mendoj që po i ndihmojmë pak edhe turizmit, kam përshtypjen, sepse kanë edhe disa njerëz që si rezultat i njohurive që kanë me ne, e kanë vizituar edhe Shqipërinë dhe më gëzon shumë ky fakt. Kështu që mendoj që New Yorku është qendra ideale për këtë çfarë kemi zgjedhur ne. Do të ishte rrezikshme që diçka të tillë të bënim po të ishim në Shqipëri dhe Kosovë, se nuk e di në do na sjellte të buka jo punë. Kurse në New York, diçka e tillë që është shumë e rafinuar, kam përshtypjen që do të pëlqehet shumë më shumë. Doja që të na tregoje diçka më shumë për sa i përket idesë suaj për të përfshirë në album këngë të vjetra nga filmat shqiptar. Kjo është vërtet ide shumë e bukur dhe mënyrë shumë e mirë promovimi për Shqipërinë. Po, tani të them sepse si erdhi deri te kjo ideja e filmave shqiptar. Joana ka një lidhje të ngushtë me kompozitorët që kanë të shqiptar që kanë qenë të përfshirë në filma, siç është Aleksandër Peçi e shumë të tjerë. Dhe Joana tha, Ergen tha, po sikur të bëjmë muzikë nga filmat kësaj radhe, thash më pëlqen kjo ide jashtë mase dhe nuk dua ta ndryshoj, do të thonë ta marrim ashtu si e the. Dhe ishte Joana që ajo që jepën këtë ide dhe më pëlqeu jashtë mase. Dhe pastaj morëm filmat shqiptar dhe nga kjo ide tani kam përshtypjen që gjithmonë do të kemi diçka nga filmat shqiptar në albume. Po ashtu Yasuhiko ka qenë impresionuar me kolonat zanore që neve kemi, sepse janë shumë të bukura. Dhe mendoj një involvim i tillë, edhe sidomos kam përshtypjen që askush nuk është duke bërë për të ringjallë ato kolona zanore që janë shumë të bukura dhe dikush duhet dalë që ta mbrojë atë pjesë të kulturës që neve kemi. Shumë e vërtet. Ju ndërkohë albumin e duke hedhur në tregun ndërkombëtar. Cilat janë pritshmëritë tuaja? Tani, kjo është albumi i parë. Do më thonë, gjithmonë ajo beba, dheri sa të rritët, do pa kohën e vetë, dheri sa të merë këmbë, dheri sa të filloj të foli. Kështu që edhe kjo album do t'jetë si një bebe vogël që neve duhet t'a ushqejmë, ujisim, edhe t'a shohim se si do të rritët. Nuk është se kemi ndonjë pritshmëri grandioze, po kam përshtypjen që një publik i caktuar dhe këtë publik që është duke na mbështetur gjatë gjithë kohës tani edhe nga Shqipëria, edhe nga Kosova, edhe nga Amerika dhe nga Stamboli, besa kemi dhe njerëz që na ndjekin edhe nga vendet e tjera si Parisi, Gjermania. Kam përshtypjen që ky publik do patjetër që do ta shkarkoj albumin, do ta dëgjoj disa shumë herë dhe pastaj me gojdhëna, pak me publicitet, pak me paraqitje, pak me koncerte, kështu do të rriteni gradualisht edhe derisa ta arrim atë këtë kulmi që neve dëshirojmë, në mënyrë që muzika shqiptare të hoj gjithandej, kjo do të ishte një prej arsyeve kryesore, pse duam të rritemi dhe të zgjerohemi si kuartet. E gjinti pak më parë, më the që keni filluar të punoni për këtë album në fund të 2020-s. A ka ndikuar situata e pandemisë? Jo, ka vështirësuar punën? Po, shumë. Jashtë masë shumë, sepse dimri në New York është i tmerrshëm. Do të thënë këtu bën acar kryesisht. Dhjetori, janari janë këta muajt më të ftohtë që neve kemi. Dhe në atë periudhë kohore kishte kështu një cungim të lirisë lëvizjes. Pastaj jo të gjithë jetojmë në zonën e njëjtë. Këtu gjithçka është larg. Domethënë të shkosh nga një hapësirë në një hapësirën tjetër të New Yorkut të duhet një orë gjysmë. Ndonjëherë dhe rrugët nuk janë aq të favorshme sepse bie edhe shumë borë. Edhe kishte borë atë asaj periudhe dhe ftohtë. Në anën tjetër, domethënë mbajtja e maskës, distanca në studio, ishte shumë e vështirë për të realizuar videot, ishte shumë
shumë e vështirë për të realizuar setin e fotografive. Do më thonë, kishim telashe. Të jem shumë i sinqert, kishim telashe. Mendoj që po të mos ishte kjo pandemi, e New Yorku të frymon të ashtu si që frymon zakonisht, do të ishte shumë shumë e thjeshtë edhe më e favorshme për të punuar. Po, dëshira e madhe për artin, kjo dëshira e zjarë që nuk e len artistin të fle, ne tham, shiko kjo pandemia mund të zgjasë dhe me vite, kështu që të fillojmë të punojmë tani dhe të shohim se si shkon. Që ja, kështu. Sigurisht nuk mund ta ndalim punën. Ergin, të lutem, do na zbulosh edhe planet për koncertet? Keni ndërmend të bëni koncerte në Europë, ndoshta edhe në Shqipëri dhe në Kosovë? Pa ndoshta, do të filloj me Shqipërinë e Kosovën. Fati i keq është që do doja shumë për publiku, në sidomos për audiencën e Vision Plusit, ta thoja një datë, në mënyrë që publiku të përgatitet dhe ta di kur është ai koncert. Tani datë nuk mund të them nga që si rezultati kësaj pandemie që po kalojmë. Por plani është që neve të vim në tetor, dhe më thëmë periuda e fundit të tetorit, fillimi i nëntorit, të jemi në Shqipëri, në Shkup dhe në Kosovë. Pastaj kemi dhe Stambolin dhe Parisin. Duam dhe më thonë kështu një mini European tour, nëse mund të quaj dhe nuk t'inglon shumë ambicios. Dhe më thonë që ti prekim këto qendrat e Evropës, e pastaj kur gjërat shkojnë në normalitet, me Amerikën e kemi pak më lehtë, nga që këtë teritori njohim shumë mirë, dhe e dim se ku duhet dhe ku do t'ishtë më mirë të performonim. Dhe më thonë për Amerikën e kemi më të zbërthyrë si kod. Kurse për Evropën, nga që vërtet, atje e shef, dhe më thonë së farë ndodhë me këtë pandemi, Parisi po mbyllë, të gjithë shka tjetër, dhe më thonë gjithmonë e më tepër regula strikte, kam frikën që nuk po mund të them një datë, do doja shumë të kisha një datë që të afroja njerëzve. Po do më thonë do tjetë kjo periuda të torit nëntorit nëse gjithë shka shkon mirë me këtë vaksinimin, atër në natë periudë do t'jemi në Shqipëri për të në koncert. Dhe për ta mbyllur këtë intervist, ka që bukur Ergin, do t'ja të përsërisim dhe njëherë kur do të jetë premjera e këngës parë të albumit tuaj, Volver, dhe në cilat platforma mund të gjëndet? Faleminderit shumë, Ilda. Atëre, kënga Volver edhe njëherë në YouTube, premiera në YouTube, në kanalin tonë zyrtarë, që është Oda Quartet, do t'jetë në ora 8 në mbrëmje, me orën e Shqipërisë, Kosovës edhe të Evropës. Por në atë orë, dhe më thënë në ora 8, mund të gjejë në Amazon, në iTunes, në Shazam, në Spotify, në të gjitha këto platformat ku njerë sot dëgjojnë dhe shkarkojnë muzikë, dhe mund të blihet dhe mund të dëgjohet pashtu edhe në radio. E pastaj, neve do të fillojmë të zbarkojmë, dhe më thënë, këngën edhe tek mediat shqiptare në mënyrë që ju ta keni për transmitim, sepse është një këngë shumë e bukur, dhe pse jo të transmitohet do njëherë. Po që kështu, dhe më thënë, saj përket premierës që i pët sot në ora 8 të mbrëmjes. Ergin Oda, bariton, drejt për drejt nga New Yorku dhe sigurisht pjesëtar i kuartetit Oda. Të falenderoj shumë që ishe me ne këtë mëngjes dhe do t'ju uroj shumë suksese të gjithë pjesëtarve të grupit. Hilda, shumë faleminderit për ftesën, ishte shumë kënaqësi të bashkëbisedoja me ty, mezi pres të takoj në studio, bashkë me anëtarët e tjerë të kuartetit, dhe të kemi më gallat aty në studio, pa tjetër. Kështu që i përshëndet gjithë teleshikuesit dhe i kërkoj edhe njëherë të gjithëve që në ora 8 në mbrëmje, shkoni tek YouTube-i, Oda Quartet dhe Volver, premiera. Faleminderit shumë, ishte vërtet shumë kënaqësi. Të përshëndesim. Po ashtu.